Të nderuar, që të mund të flasim për qëndrueshmërinë e zhvillimit ekonomik, duhet të harmonizojmë atë me natyrën, ta realizojmë në paqe dhe siguri, por edhe të ndajmë të mirat e saj me të gjithë. Pra të mos lëm askem mbrapa. Ky është një nga mesazhet thelbësore që dalin nga deklarata politike e samitit për zhvillim të qëndrueshëm, e cila u miratua nga 193 shtete anëtare të Kombeve të Bashkuara. Këtë ditë këtu në New York, ne kemi pohuar për kushtimin e kombeve të botës për realizimin e 17 qëllimeve për zhvillim të qëndrueshëm, të përcaktuara në agendën 2030. Konsensusi i arritur premton se do të ndërtoj solidaritetin ndërshtetëror, të rikthej optimizmin dhe entuziazmin për të siguruar zhvillim dhe një qëllësi më të mirë jetese për të gjithë dhe kudo, përfshirë edhe në vendin tonë. Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut tashmë ka shprehur për kushtimin e saj për zbatimin e agendës 2030. Dhe progresi që kemi bërë është regjistruar për mes vlerësimit të integruar, i cili ka përcaktuar se politikat tona kombëtare kanë përpushmëri 83% me objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm, një mesatare që është shumë më e lartë se mesatarja globale. Strategjia kombëtare e zhvillimit do të vendosë kornizën shoqërore për arritje të konsenzusit në frymën e krijimit të një atmosfere politike dhe mobilizim të energjisë politike pozitive për përcaktimin e prioriteteve zhvillimore 20-vjeçare, të cilat do të përfaqësojnë bazën për lokalizimin dhe realizimin në një shkallë edhe më të lartë të objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm. Në nënshkrimje memorandumit të mirëkuptimit dhe marrëveshjes për privilegjet dhe imunitete me Fondin e Gjelbër Klimatik, mund të njihet si konfirmimi për kushtimit tonë institucional për transformimin ekonomik dhe social, i ndjekur nga një tranzicion i gjelbër të intensifikuar, me të cilin Maqedonia e Veriut vitin e ardhshëm do të jetë një koçir i dialogut programor rajonal për vendet e Evropës Lindore dhe Azisë Qendrore. Të nderuar, Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut po forcon kapacitetet institucionale për kundërshtuar ndryshimet klimatike, por gjithashtu ndërton dhe zbaton politikat të cilat do të sigurojnë zhvillim ekonomik të barazpeshuar social dhe ekologjik, me qëllim të mirëqenjes së bashkëqytetarëve tanë dhe prosperitetit të tyre.